jam kthyer në Tiranë, I kam thonë Agimit, thash gjaja gjona ibanes, thash Adriani, në Gjermani s'ka dëmardh, domthonë në Tiranë ka dëmërnu, ndoshta lufta zgat 10 vjet, 20 vjet, domthonë kërku nuk mundet më u bobar, thash gjona ibanes, e kumple ibanesën unë të nçi në Tiranë për Adrianin. Edhe është vendos çat banes, është shumë interesant domthonë kur u ble banesa ja kumblon parat me mobilu. Edhe më shku në Gjermani. Ku e marr pe Gjermanie, him banes, asnjë santo. Aty të nëshë shkue Recep Selimi, Suleman Selimi, Daud Haradini, Qem Kelmendi, Lirko Nësheci, Muj Krasniqi, këtë grupi furnizimit, ku e shku, aty e në shku, që aty e në harnun, në qatë vend, sa kanë mujtë. Edhe, ku e viju në pe Gjermanie, e shë, asistan banes. Ashtë Adrian, për që abone me pare. A parë të në shku, tha krejt hekra, për Kosovë, që shmërë. Thash, okej, okay, edhe nësë isha materialisht qash mira, më këtanë. Edhe I thash, okej, okay, qyre, ja lash një kerë, thash, shite që të kerë, thash, mobilu, bile, bëne I kuzhina, bëne I kërveta, bëne I dishka, bëne pa, flashin së njëra. Tha, okej, okay, të rritë, nëra, murë, kerin, shkova në Gjermani, I erdha apetet, kur erdha Adriani në Shqipni, mu dashke ma shpesh me leviz. Edhe vi për zdojtë, kur vi apet banes, a thotë. Kujle, thash, të tja të kerit, thash, këtu në shkuatje. Tha, unë se kom me gjallë nua. Tha, unë, mirë, faliminerë, të rritë nëra, tha për mu, tha që shtu mjaftan, të nëshatjot e mas, ju kena përkushtu me këjtë qenje, edhe a, edhe one. E Cili po, ka qenë po? E, problemi e konë, se na imi konë materialisht jo bashmirë, adhe nuk ishem mundësi mi përbalue ato mundësi, po fatin i kena pas dhjem të mistaf atje. E, si ka qenë një jetën e përdiqme, Adriani ju qeni një nga afer dhe si vla, po dhe si meke bashkëluftar, për shembu, kur keni dalë në Tiran. A është rëndësi si njeri që ka qenë vërtet një diverzant I zoti, një militant asë dhe një strateg? Shqo, Adriani ka qenë shumë atlet. Unë, shumë njeri I përgatitur për luftë. Edhe gjatë qëtë kohës, për shembu, kur na jemi në katona atje, dhe thujmë, zëstojat, a I s'ka qenë zëstoj kur. Unë, këti ka këtësye pa prejkë. Edhe në mënyrë profesionale dikur bëj edhe me I kthej edhe me sall, dukun shumë atlet, shumë fizik. Po u konë edhe shumë strateg. Domthonë u konë aktivist, domthonë e hershe me shumë përvojë, edhe kur delshim me të në qytet në Tiranë, thoi ke lir këtu ka tulifore, domthonë se është në Tiranë u konë bua atëherë si gjurulti, edhe kish shërbime tulifare serbise, shërbime të ndryshme. Edhe kur del ke çit keni vath në vesh, e lidh keni shamin ball, thëshën po çet dikush burr, thonë djali I Xhebzenelit marr kështu. Thonë ç'është këtu, ja hub fien thë këtu kur çojnë kështu thonë këtu nuk ka njerëz si del mal, do kupton. O kon shumë strateg pas andaj kur ti kshosh Adrianin gati në asnjë fotografi nuk është njësoj. Diku është me kryt rrum, diku me mustaqe, diku është me mjekër, diku është pa mjekër, diku ka veç mjekrën, diku me syza, domthonë tulifar Këtë fotografit e albumit tina, dhe mëhon, gati, s'mundesh 5 fotografi mi bo me një fizionomi, të ju masku. Me gjithat e ka pas raste kur e ka hy shpesh Kosovë, edhe gjatë kohës ku ka qenë në Tiranë, është vendosë krejt për e I Kosovë, ajo është arë në Prishtinë. Me di ka një rast kur e në vestu, nëse s'ga bëj rastin e I të Hasanit, atë betëm ju kanë hy më brand dhe I ka ikë. I keni pas informacionet si komunikonit me ta dhe I ka Adriani, tërguar pas taj. Si mas informacionit qërimit, ka pas me shkue me Zahirin në rastin ku ka ndodhë rastin. I kemi rastin e janarit. E jo rastin e janarit, Zahirit. Edhe kër janarën Prishtin, këta e kanë pas një banes në mëndë që e kanë pagua ilegal, si u konë Adriani, kër u konë Adriani student, se si bazë ilegale. Edhe si duket, ata e kanë zbulu bazën sigurimit. Kur është ardhur Adriani në Prishtinë, edhe u shku te shtëpia te banesa si e kanë pas me qërimin, kur u hym rana I ka thonë I zoti shtëpisë se kanë këta stryagjit me kyçur sahatin e strujs. Thotë po mboni për shtypje a den u sillën diçysh si a de kyçurshin si pahishëm. Si dyshimt. Adriani thotë qërim thotë është puna keq se struja është e pagume. Domthon, këta veç e kishin paguar strujen 3-4 javë, 2-3 javë për para, thotë ata s'kan pas arsye marrë.
domthonë nuk ka mundësi si kushtet. Nuk kanë qenë ata trymës. S'kan qenë trymës, thot po ka qenë dikush tjetër edhe një trehek pi baze. Ku ka ndodhur rasti I janarit. Edhe për Adriani nuk ka në shok domthonë se kur vrazë Airi, Adriani nuk ka shumë I mërzitshëm se ka pas shumë shprehje, ka pas shumë bijë, ka pas shumë respekt. Gazetën Demos mund të ndiqni edhe në kanalin në YouTube.